Libri i parë është kështu, është një libër me prallla. Në botën magjike të Henrit dhe aty janë prallat që unë realisht i krova për djalin. Më pas, ke parasysh kur ndjen këtë kënaqësinë e të qërin të shkrimtare, kënaqësinë e njerëzve që kanë lexuar librat e tu dhe që flasin me ty. Nuk e kam bërë këtë për emër, sepse të qërin profesor të bën goxha vizibil, të bën goxha që kesh njerëz që të njohin të afrohen. E bëra kështu thjesht për kënaqësi, po unë mendoj që e bëra edhe për faktin se doja të kisha shtigje të reja. Unë ju a them gjithë njerëzve që okay, mund të jesh i suksesshëm në një drejtim, po shumë bukur të provosh. Dhe nëse ti ndjen që ke talent brenda vetes për diçka, ke aftësi brenda vetes për diçka, pse mos ta bësh? Pra, dikush nga ju, për shembull, tani mund zbuloj që mund të realizoj, mund të bëj jo piktor, unë nuk po them piktor i famshëm, por realizoj një piktur për kënaqësinë e vet. Duhet të eksperimentosh. Po duhet të bësh, duhet të provosh tek vetja aftësitë që ke, sepse ne nuk e dim çfarë aftësish kemi brenda vetes. Dhe unë kam larguar shumë se unë letërsi jap në universitet, dhe po është një zhanër të shkruaj, një është një zhanër tjetër. Po jo kushdo, në fakt jo kushdo mund të shkruaj. Pavarësisht se ti e ke në profesion, jo kushdo mundet që ta sepse nuk duhet vetëm frymëzim. Nuk duhet vetëm frymëzim. Sepse kemi dëgjuar shumë shpesh të që mjafton të kesh frymëzim, jo, nuk është e vërtetë. Frymëzimi është vetëm njëri nga elementet.